Ka në tjetër, presidenti Serbis, Aleksandr Vucic, tha se deklarata e rëndakord në samit për Ukrajinën që umbajt në Tiran nuk ka në asnjë një reshtë saj, sankcionet kundër Rusis, asë në dikimin kish dafës Në një deklarat për media të serbe pas samitit, Vucic tha se këto pika u hoqëm pas kërkesës e ti. Pjesë marsit rëndakord që ta heqin pjesën për sankcionet dhe ndikimin kish të Rusisë. Jemi informuar se kjo është pranuar, nuk ka sankcione, nuk flitet për sankcione dhe nuk përmendet ndikimi dikimi kesh dashës rusë Thamët e i Vucic. A i u shpre se nuk ishte e drejt kërkesa e presidentës së Kosovës Vjosa Osmani që të mos hiqen këto pika. Serbia është ndër shtetet e vetme në rajon që nuk ka pranuar të vendohë sankcione nda rusisë për agresionin nda Ukrajinës.